Mirë një duar trukit jetë fort, jemi në këtyrë sërish të drejt për shëndrejt i këtu në apartamentin të X-me të lutën Bisjan, aje në skenë. Po klasi ti! Ajde, ajde, ka lezet! Bisjan! Urdo, urdo, Sazan! Jeni një kamarier me përvoj, të lutën a trego pak nga eksperienca jote se qëfar duan femët. Kamarier me përvoj unë? A e normal, mërti zotri, erë dhe njerë këtu ke 2x lejët, do të të digjerosh. Dakord, dakord. Ketë drejtë, më falë. Kamarier jam. Zotë zotri, si që morët vesh, pra jam një copë kamarieri. Sigurisht jam i vjetër në këtë profesion, kam po thuaj se 14 vite kamarier, dhe gjatë kësaj periude, unë sigurisht kam parë gjithë farë loj racash dhe prerjesh. Kam nevoj për dy persona, që të demonstroj pak se qërë kam parun, Julian dhe Albano, ju lutem, dashurit e mia. Juli, ti e mashkulli ideal. Faleminderit që erdhët. Faleminderit që gjithë. Albano, ndërkohë ti e çdo gjë përveç se mashkullit ideal. Atëherë, gjatë kohës time si kamarier, kam par njerëz të dobët. Njerëz të çfarë? Njerëz të dobët. Të dobët, ec. Po, njerëz të dobët. Po sigurisht, gjatë karrierës time kam parë dhe njerëz të shëndosh. Kam parë njerëz të ndershëm. Kush është ne? Kam parë njerëz imoral. Kam parë njerëz të shkurtër. Kam parë njerëz të gjatë. Kam parë budallënj. Edhe ne kemi parë homoseksual. Po, kemi parë homoseksualët i përshëndesim. Faleminderit. Përshëndet. Atëherë, por sigurisht një gjë që se kemi parë, pra ndër gjithë të gjërat që kemi parë, s'kemi parë dhe s'kemi marrë vesh se çfarë duan femrat. Këtë se kemi kuptuar kurrë. Ore, kuptojmë edhe gjithë se çfarë duan, domethënë. Po femrat çfarë duan, mor vllaj? Gjë. Dhe gjove për ta ilustruar këtë. Ishte një dy. Dhe shiko. Po. Por s'kemi kuptuar se çfarë duan femrat. Kështu që ne do bëjmë një demonstrim për të parë se kush e ka faj, një tentativë të vogël. Dy tavolina me dy zonjusha, dy zotri. Njëri është një zotri i dashur, i ëmbël. Jo. Ashtu? Juli, jalem Julit. Tjetri është një harbut, një fshatar, një katundar dhe një vetvetja. Plasim. Unë pori këtu. Atëherë, e sigurisht, këta të dy... Unë pori këtu në cep, me dashtore tim. Stereotipe, do kenë se cili për tyre një takim. Le të shojmë në mënyrë konkrete se qëfar do ndodhë me se cilin për tyre. Përshëndetje. Kamarier, si jeni, mirë? Mirë, si jeni. A mund t'ju them diçka t'lutem? Pa tjetër. Unë sot kam ditën e parë të takimit, dhe më dhe takimit të parë, ditën e parë të parë. E ku... Dhe më sot takoj për herë të parë atë të parë. A, sa bërë. Dhe kam emocion, dhe më thënë, kam të parë. Më bëhet qefi. Do t'ju ndimoj me të parë. Po, faleminderit. Atëherë, dhe më thënë, ideja është këtu që... Po, qëfar keni? Do t'kisha shumë dëshirë që kur të vija, jo? Po? Nga dera, deri këtu, tjetë shtruar me lule që e asaj të shkel këmba lule. Pa tjetër, mund ta realizoj. Faleminderit shumë, edhe diçka tjetër doja. Tjetër çfarë? Kur të vi këtu, të më vëni një këngë. Po, po. Atë këngën. Sigur. Faleminderit dhe mirë se erdhët në lokalin tonë. Faleminderit. Atëherë, klienti i parë, pra djali ideal, një djali kulturuar. Të parë. Ka takimin e ti të parë, me femrën e ëndrave të ti. Dhe tani presim partnerin e ti dhe të shohim çfarë do ndodhë me këtë çift. Cubi, ti shikon të keqen në çdo të mirë. Jam trëndafil ato në gjasme. Qa, e të mërshme. O, zodi ma, qa je ti ma? Trëndafila. Zemër,
si gjithmonë për piktje, falemderit që erdhe në orar të parë. Ashtu a, falemderit edhe ti për këto trëndafila, se kur jemi gejne, na e trëndafila në përtok me këto këngi idiote këshu. A jem të rezidia për jo? Se mi zemë më për mirë. O, sot i mashtë. Më për mirë e kishë. Na vure qa mirë zeza. Po këto vargjet është sikur i kam shkruajtur unë për ty, mi grup. Po, për mua ti. Po jo unë mi, po sikur. E, pra e. Të ta ishte gjaketën? Jo, më jo, idiot jeti. Ua, mi janë tharë duart mua, se ishtë do të vetëm. Po kjo njerë, na flishë, na trupëroj. Ja, pra, të ndërruar, kjo ishte prezentimi i çiftit par. Letë shojmë, pa umërko se qëfar ndodhë me personin tjetër. O, kamarier! Urdo. Po, shpi mërë, ake parë që mërë. Hajde. O, quni. Ku je se kam që djelen mërë, për qaj të bërë mërë? O, zëtri, po këtu i sa... Në do mu përë mu! Sa për erdhët më zëtri, qëtëson. Po, sa për erdhët, po duke qësi të djelen. Po, qëtëso, zë ju kërkojmë djesë, mirë se erdhët lokalin tonë. Kam lënë makinën jashtë. Dakord. Ti e kamarieri, kam lënë makinën jashtë. Më vdekësin gjithë, lale. Ka është me thonë, je kamarieri, kom lënë makinën jashtë. Gjej nëjtë gërvishme në gjokë shu, se e ti kamarieri. Po pra, vdekshin po jam kamarierës. Po pra se e kamarieri, jo të gërvishme, po ishalla ka plurë të makinë aty, se më vdek gjithë familja më vdek, my man. Regu, dhe ishalla bishi pas nesër, se e ti kamarieri, se më vdek familja, my man. Dhe bova ki, bova ki, bova ki, bova ki, bova ki, në gjokë shu e qudichme, ti e kamarieri, my man. Tashi, do vje zonja ime, nuse ime, po? E kena për erët parë. Mm-hmm. Si, po, si nuse, a keni për erët parë, si mund ta kesh nuse? Po, sot pra do të takoj për erët parë, do e morë për nuse. E do e lë pasaj, se s'maju në kësho. E di pse, se e kom si kletë, se e merë gotën e huj lale e futë shpi. E filloj e to të sako bashkë, e filloj bon nga këto gjellat pikantë, dhe kjo unë vuj nga stomaku, e du me... Du me gromësi rata, shi s'mund gromësi unë sytë nusës e lej, më mire lej, i se mikë. Dakor, dakor. Edhe sa të vjau do vesh këtë kongën. Okej, okej, zjedhje durës. Edhe s'il ato pijet, ato gjonat shu. Po, ma boj rakimu jetë ashtë i direkt, bab sa të vjau. Ma boj rakimu sa të vjau. E do direkt. E du pra direkt pra se atësave trapi një rakim, pra ho, te termë më burmë, te termë më burmë. Dakor, klienti ka drejt sa do të trapë që tjetë. Eliona, ti e përgatitur për shumë shumë se kaq. Edhe një herë faleminderit që zgjodhët lokalin ton, ju bëf mirë, është raki e mirë. Që ka raki e gazume. Bella stronza. Ku jemi jetë, ku jetë, se kam vu, jov DJ-in, i thash vete këtë kongën për ty. Qa është këtë kongë, ma nuk gjithë? Kjo është kënga ishte përshkruan ty plotësisht. Albana nuk gjithë ndë një pas më romantike. A du të shimana qaj trapi, nuk rapi të shimana. Atëherë, zonja dhe zotri, sa po pam dhe qiftin e dytë? Por le të shojmë se qëfar po ndodhë me qiftin e parë. Për shëndeti, atëherë, dëshëroni t'ju sjellë, t'ju sjellë diçka për t'pirë. Na bëj një... Shumë bukur, perfekt. Na bëj një... Na bëj një verë të vjetër të 82-shit. Ua, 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 ua. Qësh më kjo verë të 82-shit, jem të reziti? Për mirë me. Po që për mirë me, s'ka nëzirë në një verë të re këtë vit, një verë të freskët, shdo pim në ato të ndënjura do pim në, po e... një gjëtë freskët. Êshtë e vjetër është më mirë me zemë. Kjo more ti qësh kjo më mirë e vjetër është e prishur, ore. Po... Së mure mine me të, shatë, po, një verë të re. Po për të ngrënë, qëfar dëshironi? Për të ngrënë, doni për të ngrënë ti qëka zemë? Së pim njerë verën, pas të. Mi pim njerë verën, pa shu. Atër, sa po morëm porosinë çiftit parë, shohim çfarë do të pi çifti dytë. Përshëndetje. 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 Atëherë çfarë dëshironi t'ju servir për të pirë? Mua më bën një raki tjetër që shumë, më fal, moskatësh kjo? Moskat. Ma bën një raki. Ndërsa mua raki bëj edhe kësaj raki. Zemër. Urdhro. Unë dua ndonjë. Çfarë muti ke? Raki pra pikësh çfarë? Po të marr. Po pira kishe mirë moskat. Qa do? Po të marrë ndo një gotë verë. Do një gotë verë? Bëjmo një gotë verë, një gotë vjeshtë, një gotë dimër, një gotë kapriqoza, katër stinët bëjë. Merë raki aty të ashejo, pish raki me vlajnë apo jo? Atër, vendosët raki, e? Po kjo raki me vlajnë tënë aty të ashejo. Bëj një raki, e? Ja, pati. Pime raki me vlajnë, e ikim lozin mundje pas taja. Ju bëf mje. A e gëzuar. Dhe bëjt tucin e zangefi, thot. Atër, sa për porositi, qifti dytë? Mele, për shëndetje? Kamarier, të lutëm, logarin të lutëm. Pa tjetë. Falenderit, se ja. Do ikim në...
Atëherë, ju lutem, ju kërkoj ndjesë të pyes, si ju duk ushimi? Ushimi? I papar. Uaj, i papar, thotë. Si papar zeza, më kishte shumë vaj. Ishte kot në kot. Kishte shumë vaj. Shumë vaj, vaj, si kishte vaj. Po kishte pra vaj, kishte gjithat vaj ushimi. Ç'është kjo? Ne palestrohemi tash me gjithat ushqim me vaj. Na shpifet. E vërtetë është, ne ne palestrohemi të dy. Po pra. Ja, dakor, ja po ju sjell. Atë faturën. Ç'është kjo? Po, do, ja, erdhi. Një sekond, ta diskutojmë se do ikim neve se po ashtu ikim neve. Po jo, më, okay, ne do ikim, po ç'është ja që po biesh jashtë dhe Një taksi ndonjë. Taksi po. Po ja, na bëj çika të taksin që taksin tuaj. Që të na çojë tek te shtëpia. Po, po pra taksi. Atëherë ju lutem taksin e klientit është drag dhe dru. Ju lutem. Faleminderit. Taksia. Që? Taksi. Është helikopter ora. Po është helikopter im. Helikopter. Po e kam marrë për ty më zemër. Për mua. Po, të të marr me helikopter. Ua, për mua. E ku do më qosh më ti? Në shpi me! Në shpi? E me! Ua që idioti, në shpi thot! Po që shpi more, nëse du takuam do më qosh në shpi dhja, jem të rezja pa jo? Po ku do të qoj me? Në hotel ore të më qosh! Ua! Që ignoranti! Idiot komplet! Në hotel e? Po në hotel ore! Po u kam shpi në vetëm, po s'kam një shpi me, jam vetëm, pse ta qëtë leka kot? Ore, që nga idiot komplet të njerë? Ka ca regula, ka ca parimet, në takimin e partë të qonë në hotel. Qërë bënë më? Po t'kish dalë bishti me zemër! Po ma libra se kam, ashtre kam vetë! Ua, idiot komplet! Qështë kjo? Qo u prata një do më qështë hotel? Unë jam si Christian Grey me zemër. Unë kam hotelin tim. Kam ato veglat e mija, gjirat e mija. Ua, dhe gjota që... Në qovë se ke këto gjërat, hajde ti marim edhe ti kim tani urgent në hotel. O hotel? O, unë vdes në moment. Nuk e thyej rregullin unë, nga konvikti në hotel. Ska. E ke besim e shku direkt shpi, e? Jo, jo, konvikt hotel direkt. Mirë, me zemër mirë, shkojmë në hotel, rrinja gjasht ditë. Okej, okej. Ja pra, zoja së tri... Stop, djelosh. Rrini, shiojni pijen në lokalin tonë, se keni faljas për fatkesin që u dodi. Atere, zoja së tri, ja pra, kjo ishte ajo qëfar ndodhi me qiftin e parë. Rovi qantën gruja. Letë shofim qëfar po ndodhi me qiftin e dytë. Përshëndetje. Dëshironi t'ju sjell faturën. Urdhro. Dëshironi t'ju sjell faturën. Pse më koqe si marrën dyra kike mi marr, çe do faturën? Jo, faturën. Si jo, ta ngro. Dyra kike mor sa bëjnë? Ke faturën. Shiko. Si faturën, si faturën. Si faturën. Zotri. Si faturën. Dakor, bëni monolog, po ty ja shpjegoj. Që fatura duhet vise na e kërkon shteti, kupton? S'ka nevojë për na ngroft naftof, e kupton? Po jo, por va, po dyra kike mor va. Çfarë nga shteti me rakit tona? Dakor, dakor. Duhet të shumë zame me grum tash. Faleminderit. Çen ka duke rënë shi jashtë? Ha? Çen ka duke rënë shi jashtë? Po çati bën shi ti frynë tëm tha, çati bën. Po jo pra jo, po bie shi dhe ne duhet ikim në shtëpi. Duhet ikim në shtëpi ne? Po. Në shtëpinë kujt? Të ndën mora. Ti shtëpinë time? Po pra. Jolale, i kri aty me maman, shifto bidaj në këto, se unë kam punë. Unë dojë kam lëmbër bilardo me shokët, vjen keqë. Zvido të shpirë, që bëjnë shpirë që një mdjetë. Vjen të reziti. Ua, po të kishim... I kri aty, lale, maro punë me plakë nga toa, i shu shtriu, pasaj rinë pejtë mua gati. Po, Albanën, po bje shqit, marim një taksi, pra t'ikim shpi. U bë bysa jote për taksimi. U bë bysa jote për taksimi, ha? Po e mamen ku t'kam gjetë. Po e mamen ku t'kam gjetë. E mamen ku t'ka, a i t'ka pas a i me këzjasa para me, u bone ti për taksi. A keno e qadrë aty më dha. Pa tjetër. Me lale dy hape e ke, ja ku e ke, komunë Parisit jemi, deri poshtë rrugë Elbasani, 6 km me këmë. Ishi takat për vishë to si kur do prasisë të shpresh në lushinje, e në shovë, hajtë. Kurzo. Na, me shpirtin tënë. Edhe ke gjë lek me vogla vete, të paguash të rakitë, bëgan 3.000 lek. Hajde, na shfridzoni në veju si kur jemi plerane. Na shfrytëzoni ekonomikisht, seksualisht, na shfrytëzoni sopamishit. Ej, ej, hajde këtu, hajde këtu. Sa më çake. Faturën? Ma le ta paguaj unë, një femër, turp i Zotit. Po më le të shkoj në shtëpi me këtë çadrën e qelbur? Mos e i dashu atë, mund të vijë një shazlon poshtë të dhire lek gjithë beari. Por osit edhe rakimu aty. Më flet edhe kështu, po turp s'të vjen. Po ç'a do nga unë? Unë ajo edhe 50 mijë lek parukeri për të krijuar vlogun, për të rregulluar personatin tënd i bëra gjithë ton. Idiot. Ej, ej. Ja pra,
Ja pra zonja e zotri, ja pra si që patë dhe ju, asë njëri nuk e merë vesh, asë njëri nuk e morë vesh se qëfar duan femrat, por ne ngelëm tre palosha këtu. Tre, jo femra këtu. Tre. Tre. Edhe, esh na gjithë. Ti që përfundon zakonisht me mërzi, pra, ky hëngri dhe lësh pun ky. Ky trimi që na boli si trim gjatë gjithë kohës. E hëngra po ja vlej. Edhe ka qishtë të më. E, ha më përini. Ka nikur ato gocat. E, po do të bëjmë i peskacnit, që bëjmë akumë. I këmor ti më të djeqa e tek, i ka të drejshmonë. I ka në, në gratë do bëjmë peskacnit. O, dare, s'ma mandu bim gjashkaq. O, Andrea, qashkëm.